E dallon një kampion në shikim të parë. Një kampion kërkon me përkushtim të nxjerrë më të mirën në dritë. Mban në duar peshën e jetës. Një kampion përballet me vështirësi, por gjithmonë e gjen rrugën. Ngjitet më lart dhe frymëzon ata që e ndjekin. Jep gjithçka për t'i bërë ëndrrat realitet. Kampionët janë kudo, në çdo moment të lidhur me rrjetin numër 1 në Shqipëri. Vodafone 5G, rrjeti i kampionëve. Together we can. Është fakt, floku i dëmtuar humbet keratin. Fructis SOS Damage Eraser me kompleks keratine riparuese dhe vaj marule. Balancon keratinën e humbur dhe depërton thellë në fije për 99% më pak dëmtim. Fakt, është e provuar. Fructis SOS Damage Eraser. Garnier. Mëngjes i zhurmshëm? Në fakt, çdo mëngjes është i tillë. Ndonjëherë duket sikur jeta luhet në hard mode. Por ti nuk dorëzohesh, sepse ke mësuar ta kthesh ngarkesën në ritëm, kaosin në fokus dhe lodhjen në arritje. Në fund të ditës, e di për kë i bën të gjitha. Bëj lehtësinë e çdo dite realitet. Raiffeisen Bank. Make it happen. Ngjyrë pas ngjyre. Flokët e tu duken më të dëmtuar? Zbuloni Olia me përbërje 60% vajore, pa amoniak. Ngjyra depërton thellë në flokë, duke mbrojtur sipërfaqen, për një përmirësim të dukshëm të flokut dhe intensitet maksimal të ngjyrës. Ngjyrë pas ngjyre, Olia. Garnier, natyrisht. Provo nuancat e reja me shkëlqim të Olia Glow për flokë kafe me shkëlqim të plotë. Mos bëj kompromis me dëshirat e tua. Jepi mundësinë vetes të kesh gjithçka që meriton. Apliko për super kredi në BKT dhe përfito. Financim deri në 3 milion lek. Afat ripagimi deri në 10 vite. Kujdes, marrja e një kredie ka kosto. Informohuni para se të vendosni. BKT, ne jemi gjithmonë këtu. Aktivja, mirëmëngjes flora intestinale. Hidratohu, lëviz pak, një rutinë shumë e mirë, por ndiq dhe një këshillë. Mëngjesi është shumë i rëndësishëm për sistemin tënd tretës. Provo Aktivja Fibra. Shije fantastike, miliarda probiotikë, kalcium dhe fibra. Mirëqenia e sistemit tretës fillon me Aktivja. Elegancë që mbart emocion. Shamplata Altënbash. Diamant je ti. Gjino, e di ç'thotë bota? Pa një. Bota thotë se ka dalë një depozitë. E çfarë depozite? Oh. E hap për sa të duash. 6, 9 apo 12 muaj. Me interes 3% në lek dhe deri në 2.3% në euro ose dollar. Gjina, e kape fikun? E, mirë o mirë. Po unë e kapa që ditën e parë. Na dole i fortë, more Gjino. Depozita upfront nga Tirana Bank, me fitim 3% në lek, që e tërheq që nga dita e parë. Po ti, çfarë do të arrish sot? Tirana Bank. Shikoni duart tuaja, ato nuk kanë frikë të bëhen pis, të presin, të shtrydhin, të bëjnë përshtypje, të ndjejnë gjithçka. Të ndihen krenare për atë që krijojnë dhe t'i japin shije asaj që vlen. Maggi, jepi shije asaj që vlen. Koha më e mirë për të blerë është tani. Black Friday në Globe sjell deri në 69% ulje në të gjitha produktet. Lavatriçe AEG 8 kg A3+, 5 vite garanci për vetëm 39990 lekë. Ulja më e madhe e vitit, 24 deri më 29 nëntor në çdo dyqan dhe online. Globe, cilësia është kursim. Këtë dimër. Një portofol i rëndësishëm zhduket sërish. Kërkojmë që të gjithë të bashkëpunojnë në gjetjen e portofolit. Një revolucion që nisi nga zhdukja e tij, një ofertë që gjithkush e refuzoi. 500.000 lekë në këmbim të dokumentave në portofol. Një zonjë që sheh shumë. Nuk shef asgjë? S'pa gjë. Portofoli është në telefonin tënd. Instalo kartën tënde Credins Mastercard në iPhone. Përdor Apple Pay dhe thuaj mirupafshim portofol. Flokë gri? Jo më. Me bojën e re Excellence Creme nga L'Oreal Paris. Formula e re e pasuruar me acid hialuronik, që cilësia e flokëve të përmirësohet në mënyrë të dukshme pas thyerjes. 100% mbulim i thinjave dhe siguron një ngjyrë më të pasur. E re Excellence Creme nga L'Oreal Paris, sepse ne vlejmë. Për ty atdhe. Me besim dhe shpirtin e fitores, kombëtarja jonë na solli një hap më pranë botërorit. Gjithmonë pranë kombëtares, me rrjetin që bashkon një komb. Ne jemi një. Vodafone, sponsor krenar. Klani Im, platforma më e madhe televizive shqiptare, kudo në botë. Vizitoni klaniim.al. X Factor Kids Albania mundësohet nga Vodafone, Fibank, Nesquik, Intersig Vienna Insurance Group, Smalt, Komodita Home, Hako dhe Uji Selita.